Incidenti i dieshëm vetëm sa ka theluar krizën politike në vend, prandaj parlamenti nuk duhet të vazhdojë me punë derisa të zgjidhë problemin, kështu vlerëson Vladimir Misev nga Instituti për Demokraci. Sipas tij, në këtë periudhë kur e gjithë opozita është jashtë, nuk duhet të iniciohen apo të miratohen ndryshimet e rëndësishme ligjore, përfshir edhe ndryshimet kushtetuese. Nuk është vetëm përshtypja ime, por edhe hulumtimi i pala do kohë e Institutit për Demokraci tregoj se shumica qytetarve vlerësojnë se nuk duhet të ndërmerren iniciativa dhe ndryshime ligjore serioze, si që janë edhe ndryshimet kushtetuese, nëse opozita nuk është e pranishme në parlament, pavarësisht nëse arsyet për mungesën e tyre janë të arsyeshme apo të parsyeshme. Megjithatë, opozita paraqet një segment rëndësishëm të shoqërisë dhe votuesve, prandaj interesat e tyre duhet të dëgjohen në parlament. Sipas tij, modeli më i mirë për tejkalimin e krizës është inicimi i takimit të liderëve qoftë nga presidenti i shtetit apo kryeministri. Edim se vetë forca në Maqedoninë qëndron te liderët partijak dhe pavarësisht që koordinatorët mund të takohen dhe të merren vesh, megjithatë derisa liderët e partive nuk japin aminin për funksionimin e dialogut politik, i njëjti nuk do të realizohet. Vlerësoj se është i domosdoshëm presidenti i shtetit të thirr apo përgjegjësin ta merr lideri VMRO DPMN si kryeministër dhe lideri partisë më të madhe, t'i ftojë liderët e partive tjera që të gjejnë zgjidhje të përbashkët për tejkalimin e krizës politike. Misev hedh poshtë idenë një inskenimi të mundshëm të incidentit të djeshëm nga ana e shumicës, pasi ajo ka numër të mjaftueshëm të mandateve për të miratuar ligjet. Sipas tij, incidenti i djeshëm nuk mund të krahasohet me incidentin e 24 dhjetorit 2012, si për nga pasojat, po ashtu edhe për nga arsyet, pasi incidenti i djeshëm kualifikohet si incident personal, ndërsa ai 24 dhjetorit ka natyrë krejtësisht tjetër.